Pois nítido de ossos de coelho, mir se apontar com e nem me se unem a matéria. Não mostram-me se a filha chum chum se fez e olha para trás, se está os burlando-me se a custa e eu, do lado me dás o sponsor também de general. Do lado me dás o meu olho, a ver isso, se lá diz-me uma pergunta e essa para do que antima. Custa do lado me dás o vá faz chama, mira na raia, antes diz-me um, me bambi isso a te procurar, se um botão para ti tem um custo bucur, tem que acronar te eu até divisiva. Tani ka ardhur mite, që ta zbulon të ftuarën tonë. Përshëndetje. Përshëndetje, unë quhem Oza Hxhoni, edhe unë jam 9 vjeçore, jetoj në Ferizaj dhe shkolla ime quhet Jerunim Deroda. Ishte një knaci që të kanë në emision. Faleminderit shumë edhe unë me qef ka marrë këtu. Ti je 9 vjeçore, po? Po. Po ti a ke ndonjë talent që ti merresh me të? Po, unë mirëna me piktura. A merresh dhe me muzikë? Po. Okej. Okay. Po ndonjë pak të shkolla pastaj filloj me muzikë dhe me këto talent që të ke. Tek shkolla kanë dhënë se je cila është lënda jote e preferuar, cila është shoqja jote e ngushtë dhe Shoqja çfarë mësuesa jote. Mirë. Shoqja e ngushta që u han Harea, Enea, Jusra, Molda, Ambla, Ambla, Eva dhe Njonida. I përshëndesim të gjithë shoqet të Ozës. Faleminderit. Oza, ti je tash në zonën e shëmbullore. Apo? Po cila është lënda jote e preferuar? Lënda ime e preferuar është edukata fizike, art, orti dhe gjuha shqipe. Po pse jo muzika, sepse jo këngëtar dua një pak të adhenë muzikën, sepse muzika është një lëndë mirë. Po. Ti je nga ndjeqore, si po ja dhe një mërë me gjithë këto aktivitete duke qenë që edhe në shkollë? Po si po ja dhe një gjithë këto aktivitete? Më po ja dhe shumë mirë. Po ti a ki bashkëpunime me këngët e tua, ta shpëndoj një pak të muzika, a ki bashkëpunime? Po. Me këki? Me mamin. Në e këmë që e këbo me në e këmë tjetër? Me Eran. Era ose Mojen, apo? Po, Eran ose Mojen. Në përshëndesim shumë Eran. Falim dherit. Po, ti Eran që pare ki? Unë e kam qik të tezës. Vojtë të tezës. Vojtë të tezës? Po. Okej. Po, ju dhja se në të lezura bashk? Në kënga që e kemi kënduar bashk, o që vëtë Si di balerina, po? Po, si di balerina. A më shpak nga këndu i refrin ku ke këndu vetëm të ju? Po. Okay. Ja mos që stil friski me peqin buta me ngjyra, se artiste unë kam lindur, ku ngjyros sohet natyra. Pak me laps, pak me piktur, jam okej okay kur baj punime, sa vizatime kam në mur, o za fres gjithmon krime. Po, a më shë në cing do një këntore, që është më shatorë me ty se që pak më e modhe që do dhe ti të bëjë bashkëpunim me të, sepse ka shumë këngëtare. Po, unë kisha posh dëshirë që me bë një këngë me shoqet e mia. Me shoqet e tua, pa, kanë ato talent muzikën, apo vetëm të daja? Po, kanë. Okej, okay. Po, cila shoqari të më ngushpi në qenate që i përshëndetëm, por njërën që kema të veçanë, se në gjithë kemi nga një shok ose nda një shoqë që i kalun shumë kume të i tregoj nga shumë gjëra, edhe që kalun nga më shumë kume të cila është? Apo nuk e di, por kreti kam të ngushta. Okej. Okay. Oza, kushta ka vën këtë emër, sepse është hira po që për të gjë këtë emër, Oza? Mua ma ka vën më duke që ma ka vën Hova. A do bësh ndë një këngë të rinj? Po. A ke marrë pjesë për festivalet dritash? Po. Po, ku të veta ke marrë? Jo. Do marrësh? Po, ka marrë ndoshta, po do të marrë. Sa festivalet ke planë të marrësh në këtë verë? Këtë vetë të quajmë? Në Diamond Festival, ma të gjithë. Diamond Fest? Po. Okej. Okay. Po, që ka të përgjë ma shumë të kënë festival, sëpse kërë shumë një njohje të cilë ati ki fitu? Jo, vetëm të kënë festival, por dhe të festivalet të tjera. Po, ma shumë, po më duke që të përqenë si festival. Po. Pse të përqenë ma shumë si festival? Se ma shumë ke performu vetëm të?
Nuk e di sepse kërkam Përqen shumë. organizim, Po. organizatorja, përqen... Do me thonë gjithka që është Po. lidhër me Diamond Fest. Ok, po, kushta ka shumë tekstin e këngëve të tua? Mua ma ka shumë Hova Shaboni. Hova Shaboni, cila është në nërë, të cilën e përshëndesëm. Po, Oza, tash... Ok, sa këngë ki të realizuar, Oza? Unë i kam dy. Dy këngë? Cila është e porë dhe cila është e dyta? E pora është Si dy balerina, ndërsa e dyta është Mbleta punëtore. A më shpak më rakon du Mbleta punëtore? Blit, unë të kam gjili, se duat jem si ti, sa her punoj me zemër, blit punëtore në trasin e amër, blit, je e dashur, të kam lakmi, do të jem punëtore, e zonja si kur ti. Wow! Do me të ndarë këshu këtë tekst, mome. Po, mami, është do një shkrimtare, apo vetëm këshu shkruan tekste? Është shkruan tekste. Mora fjallë, mora fjallë, mora varkën e mora qarkën e me i furkën. Me i furkën bash legendarin ti këndoj, ti këndoj, adem jashari ti këndoj. Ok, dëshirë të bësh ndo një këngë anglisht? Po. Po, cila është këngëtarja ju të preferuar? Dua Lipa. Po, tash ti ki shumë aktivitetet. Tash mundohen me të aktivitetet të tjera përveç muzikës. E qëfar aktivitetet të tjera mire të oza? Unë mirat në art. Art? Po. Po, qëfar në piktura ki dëshirë të vizatë është më shumë? Disa... Qishka për fëmijë, si përëmull, për i filma vizati murë të merë është personajë, apo vetëm kështë të qëfar të kam, unë kam dëshirë që të vizatoj natyrë ose do një njëri. Ki dëshirë të merë është me shkrim? Po. Si më mirë. Nëse do afron të emocije, cilës këngëtore do ja shkruaje në tekst. Nëse do vinë të mundësia një këngëtore të ndetë preferuar, që vdua Lipa, ose Drota Dura, po kushtë nëse të këshar mundësia, që të kështë shkru? Dyat. Dhe dhe të ja shkruja anglisht, apo vetëm Shqip? Shqip. Shqip. Po. Po cilë e mësusja ju të? Mësusja ime është Besa Muslio. E përshëndesim shumë suse në oazës, po sa të përkraje mësusja ty? Mua më përkroj që mira me këngë dhe me artë. A e këtë regu që mi me të mësusës? Po. Si është njërë mësusja, edhe klasa që ka një këngëtore tash? Po. Si është njërë klasa dhe mësusja? Në shumë që të mija me këndojnë dhe një herë këngë. Si ndjërë të në ato momente? Mirë ndina. Okej, okay, Oza, okej. Okay. Po, a e të regu në shumë se krejtë bobitës? Edhe për sukseset e tua i të regon me shumë bobit? Momit. Sepse... Momit të regon për sukseset kurse bobit për sekret, apo? Po. O, zati i ki edhe shumë shumë që shumë shumë edhe po? Familjor. Por, a do doje më shumë që të bëje bashkëpunim me ndë një ka familjarët e tu, apo të bëje bashkëpunim me shukët ose shukët? Me familjarët. Ok, Oza, për të përshëndes shumë, më kënoqa shumë e ty ishte një këtënësi edhe me të vërtit kër e ki planu këtësën, u këzova shumë sepse johën ka ferizoj vetëm që ta realizash këtë intervjist dhe unë janë shumë e ljumëtur dhe shumë krenuar që kemi një zëtë ëmbël që këndanë për Kosovën. E shikues të doshën i qemi të shtuneve të tjera e dhe reatër ju përshafëshëm e mirë po apëshim.